Për çka ka ardhur Big Brother? Unë e kuptoj, domethënë që do të bëjmë ne Për të mçef njerëzve, për çka ka ardhur Big Brother? Unë të bëj pyetje më normale në botë. Tash, se këtu këto i shpifin historitë, këto i shpifin debatet. Debati më normal që mund të filloj, po. Kjo është vën lidere. Po vllai, du me të bën lojë, du me të provoku. Po. Kam drejtën t'ja caktoj ty këtë rol. Në lojë, a është kjo loja më? Mu kundër përgjigj në një farë mënyre, po jo. Jo nuk e bëj. Po pse? Jo nuk e bëj, jo nuk du. Ikën. Sepse po rrim të gjithë këtu, na duhet pastërti moj, se do na mysi zhuli, do. Unë jam komplet. Ore banjën e kam pastruar pa më thënë njeri ore. Po dhe unë. Mundësi mos me marr përgjegjësitë e tuaja, moj me tha. Po. Po çka ka bë mirë, mirë nuk ngren bukën. Kastile e ka la. Ja lau tualetin, i tha, e ke të zizë, mirë mbaje. Jo. E ke të zizë, e ke akull, akullore. Edhe kujton se po bën ai shkencë me të vetët, kujton se po bën rebelimin e shekullit. Ore, e ke të pastër, po. Kam frikë, pra. E ke të pastër akullore, Kastile ja lash të gjithëve, që mos thojnë, a ja, kjo lider, i caktoj kjo, as na dëgjojnë ne muhabetet, se ça donim edhe unë Kastile bëra, po thash, unë dhe ja le të pastra gjitha, edhe ti mirëmbajnë, kupton? Që mos thonin, po shisin e le ti, ti e bëre Kastile, se e ke me këte, e ke me ate. Jo, unë ja ktheva, doje me kriju dinamika. Lider, e ka, e ka bot veten, ti e ke kriju atë dinamikën tane. Po, kjo duhet. Super okej. Po më vjen inat tani kur Po pra, po më vjen inat kur paktën pastroje. Pastroje, mirëmbaje, as pastroje, se unë jam fut Jo me doreza deri këtu, jo me açe, jo me ti se ke idenë të betohem. Edhe kjo është situatë normale, jo situatat që krijojnë këto, kot në kot. Po pra, një situatë kritikoj situatat të trilluara. E lezetshme, me jo dëgju. La të pjatat shumë, po s'du me i la. Kush? Angela. Se Tani? Po na u lidhe, s'du me i la thotë. Po, e bëjnë. Okej, thosha unë aty do rri, kam për të heq një gjë tjetër, se s'ke Po tipave si puna tjetër është me i dhënë detyrën më të lehtë fare që domethënë as mos ekzistojë ai lloj robi. E po. Kështu ishin detyrat. As mos ekzistojë. Kur të vinë ndarje detyrave, ti thosh Angela, ti do pastrosh pishinën.